Ma e bukur, edhe cila është ajo ma e shëmtuara e aktit fotografimit? Duhet me egzistu edhe diçka e keqe, Artan? Po, definitivisht, e bukra është që ajo kur na fotografin, fotografia është, ka dy, për mu është mjet komunikimi, ku përdoret me dokumentu një fakt, ku, për shembull, ti qënë që tash dikujt një fotografi, tash e kemi kitë në telefon mundësine fotografimit. Në vend se me përshkru e kam, jam në studio, e kam qëtë fustan vesh, e kështu në gjyre, e flokët i kam bërë kështu. Një selfie. Në thonë, një selfie, krejta. Krejt komunikohet. Ajo është komunikohet. Do më vinë atë ajo si një fotografi të e thonja, një fotografi. Sa një mi fjallë, kështu që krejt e përshkru në ti, që shri gjithë shka që adokëm. Do më vinë, ajo është pjesa e parë ku na paracesëm komunikojmë në përmjet fotografisë. Pa fjallë, po thujmë shumë me një fotografi dhërnë. Edhe që ajo është e bukra e asoj pjese. Kemi edhe pjesën kreative, ku na prap dojmë me tregu diçka një anë kreative dhe na mundësën fotografia. Jo gjithë qka që ka fotografojmë është artistike, dhe jo gjithë qka që ka fotografojmë është kreative. është diçka, për shumë, foto që i bojmë në, që thamë selfie, nëse diçka nuk është, do me thonë që është art, po është informat, është një fotografi që është dokument. Fotografi dokumenton, ti dokumenton vetën se qysh dokot ose tjetëri qysh është të dukë në qatë moment. Do me thonë është fotografi informative, po në anën tjetër, fotografi me përdorëm edhe si medium arti. Na kryojmë art në përmjet fotografisë. E shprejmë kreativitetin tonë në përmjet fotografisë. Edhe kjo është e bukur. Po du me arë të pjesa që është maj, që na ebë diçka me uni, që ka të pjesë negativë është fotografia që përqën vujtje. Okej. Fotografia war fotografi, fotografia luftës. Do me thonë ajo, pa marë për asu që ka efektin pozitiv në kuptimin e dokumentimit një ngjarje, një lufte, një konflikti, na bën me uni jo mirë, kur të shumë, na trazën. E shenë një fotografi dhe të në ditën të ka trazu shpirtnesht, nuk mund është me hekë prej kokës, qatë pamje, qatë imazh, shëmtun, të keqë, dhimë shumë që ke pa. Shpia ta shpishon në Ukrajinë, dhe me thonë, që në rënu, ndërtesat, fëmija, gjitha ato, dhe me thonë, që ajo është ona, kushtimisht me thonë, ona jo e bukur e fotografisë, që na trazon shpesh me këto konflikte që ndodhin në për botë, dhe na i shojmë në përmjet imazheve fotografike. Gjdo artist e ka një vepër ti të preferume, një vepër, një... Cile është fotografia që Artoni e dënë mas shumë ti, fotografia jote? Nuk muna me nda, që shtoja ta, kë gesht, që shtoja me gishta. Krejtët njëjtë, nuk muna me vequ, dhe me thonë, normal i kiti një gandë fotografive, cëllat i pëlqenë ose i lërëson ma shumë, po nuk është veç një, nuk është një fotografi që të i thu, që kjo është fotografia që mu më pëlqenë ma shumë. Aske që ka fitu në Francë? Jo, se dhe tjerat janë, për shumë të të djedhës, janë fotografi që në për ekspozita që kanë shku shumë ekspozita ndërkomtare, dhe me thonë e kanë vetën edhe që ka simbolizojnë, mesajën që e kanë. E krejt ato, e kanë, është e bukur edhe kjo njërën e vetë, edhe e tjetra njërën e vetë, dhe me thonë nuk muna me vequ një, që po më jenë keqës, më s'mona me tarë një përgjitë konkrete në që të rastë.